e dashur më suese, ti mund të kesh pranuar shumë letra në jetë, por kjo që po dëgjon është më e sinqerta, jo vetë se është shkruar nga duart e njoma e zemrat e sinqerta, por sepse është shkruar nga të gjithë të vegjlit që u rritën me shkronjat që ti na i mësove. Ne kujtojmë momentet e para kur jemi takuar, dridheshim para teje, e njëjtë edhe sot po dridhemi, veç se me arsye tjetër. Atëherë, dridheshim sepse po takoheshim për herën e parë, ndërsa sot po dridhemi sepse po takohemi për herën e fundit. Por ne po ndohemi për të takuar gjithherë e më të rritur. E rritja s'do të thotë se ti më nuk do të jesh mësuesja jonë, sepse ti për gjithmonë do të jesh me ne në zemrat tona, nëse cilën rrugë që e përzgjedhim, apo nëse cilën profesion që mund të kemi. Nuk i dihet, ndoshta ndonjëri nga ne mund të bëhet edhe koleg në të ardhmen. Do të ndjekim pikërisht hapat e to, të jemi mësues apo mësuese. Ne do të ndorrojmë klasët e do të ngjitemi më lart. E sa më lart të ngjitemi, aq më shumë do të jetë merita jote për shkallën e parë të suksesit, për themelin e dijes sonë. Ne besojmë fuqishëm që një pjesë e madhe e jona të të bëjmë të mburrësh e të jesh krenare me ne. Do të kalojnë vitet, do të ndryshojmë në moshë dhe dukje, kur edhe ti do të mplakesh. Por ne për herë do të jemi nxënësit e të. Kjo nuk ndryshon, sigur fëmijët që sa do rriten, ata do të mbetin të vegjël për sytë e prindërve të tyre. E dashur mësuesja jo, dhe inxhinierët, pilotët, prezidentët, shkencëtarët, astronautët, e të gjithë ata që zhvilluan botën, patën mësuese që ja mësoi shkronjat e numrat, para se të dinin aq sa ata sot dinë. Ne i të gjithë besojmë se kjo është arsyeja që patën sukses, sepse e patën një mësuese të mirë e të dashur, një lloj si ne që të patëm ty. Sot, kur bota është kapluar nga një hall i madh i quajtur COVID-19, mjekët quhen heronj. Por para se ata të jenë të tillë, sigurisht se ata do të kenë pasur një heroinë që ndryshe quhet mësuese. Prandaj ne po e përfundojmë këtë letër të shkruar në 27 rreshta nga 27 nxënësit që të dëmbojmë ty mend për së paku 27 jetë të tëra me një porosi. Luigi Guracucci kishte thënë, mësuesi është për hapës i dritës, kështu që do të jesh drita e secilit tunel të jetës për të arritur qëllimin fisnik, për të qenë më të suksesshmet, më të mirët, më të fortët e për herë të parët.